Hallo, Mr. Alien. Bak sa introt. Traje ovo škojim. Uff, það er skoðið andur veikt það. Síð þómri. Alien Isolation. Öffnen Sie das Gitter. Okay, haben wir dort dann. Ah, ja, guck schon, da kriegt ein Gitter. Hä? Du. Geh mich versuchen. Kann denn hier Robot gte? Hier Robocop. Dalle. Aha, kadieren du da haben, ne? Wollen Sie mehr über Sevastopols Sicherheitsvorschriften erfahren? Ich hoffe, wir Montag genieren. Yes, I can hear. Ich kann pierden. Oh. Das könnte echt einen Schaden anrichten. Oh. Arm. Ich hoffe, na. Oh. Just it ready. Just it. Yes. Alle Handelsvertreter des Konzerns müssen sich bei Besuch beim nicht gelegenen Synthet melden. Ah, kjo është e dira, po more. Ate njerë, ku ka sekundi. E, kjo mu zna shupin.
kjo mund të bëj dëmva. Tu kemi gjë, s'kemi. Thërit. Thërit e liftin. Yes. Hast du gesehen, kush kuim edhe nga e kaluam po. Ricardo, waren Sie jemals im Reaktor? Ricardo, a ke qenë një herë thotë në reaktor thotë. Se di thotë, unë edhe kam bërë dhe një trening thotë, ëy, ka kohë thotë po. Ku? S'kemi asnjë këtu. Merë këtë. Ej, s'na shi. Ho, një, dy. Dy qa, ta se më zinë t'eve. Munition. Gesehen. Es hatte mir den Rücken zugewandt, ging den Flur herunter, als ob es das Normalste auf der Welt wäre. Ich habe mich versteckt, aber als ich aufsah, war es weg. Ich glaube, es hat sich unter dem Fußboden versteckt oder in der Decke. Sevastopol besteht aus Lüftungsschächten, Rohren und verstaubten Räumen, in die niemand seit Jahren mehr einen Fuß gesetzt hat. Es könnte überall sein. Danach müssen die Marshals gesucht haben. Das hätte mir nicht vorenthalten werden sollen. Chief Ende. Dann. Këta është një mirë, s'pas kemi gjë. Edhe këta është një mirë, po këtu s'kemi gjë. Edhe këta si bojnë, këta s'na duen. Fuck man. Pra dhe që na duen s'kemi. Ty, edhe. Edhe fuck it, edhe ty këmë të lashtë. Nëh! S'na dali dhe një aljenser. Sikur shamat e malë e bërë. Apo në reaktor që jemi në të atë reaktori që prodhon struj. S'ka zhukë këtu paska gjë. Shit, se pasha ishte. Pare. Oh, oh yeah, I need some light. Give me some light. Oh. Ich gucke oben auf dem Reaktorkern, Ricardo. Sehen Sie schon was? Nichts. Ein paar Androiden, Kernsteuerungssysteme, das übliche. Androidi. Ich werde auf der unteren Ebene nachsehen müssen. Da sollte irgendwo ein Aufzug nach unten sein. Ach, schön, die Schüssel. Androide ist auf Sand durch. Kishi bolës në shumë. Ma pa. Ado? Jo. Në mërë t'ja fusim këti. A, ma është rajtë jetë. A, i kush kone? Ashtë një këta? Interesant si e këthejnë kokën, sigur të të shokë. Si ndrojnë këtë një, dy... E, kërë dhe këtire. E, no, qërë. Më fort. Pusha, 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 se do vindesh edhe 3, edhe 2 kemi. Më të fort të do pa dhe zanës.
Shit, okay. Questo è un buon gioco, fuck. No, no, not good. Allora, schiacciamo di poi se appunto. Oh, me bomba! Siamo mirë me bombën, se di. Shit. Kësë kemi nga shkojnë. Qonë për revolver. A për këta. Spori që e interesant, të më të kusha ma shumë. Precize të rrish. Gjene për këta e mori. A po mirë ta përvojmë këta. Si që më të mirë. Në zëstruja. Që e më s'keta ndetë e një. Ej. Ej. Zorë në zekunde me të zorë. Shumë pak zorë kam pas. Cepër nuk folni. O shokër, cepër nuk folni. Apo gjurë, do një gjurë. Dalë të shi. Me jemi këtu? Kuj lifti nga nga qëmëta, aaa, kemi pa diqka, ndoshta do të shkojmë së vizuati. Ma vonë do të këthemi ndoshta, gjeni. Aja, aja. Trimbi, trimbi, oh. Oh nein, bitte nicht. Na. O jo do të, të lutem mos alienat. Naj, na dolën gjenë në marë. Fuck. Ricardo, si sind alle hier. Ricardo, gjithë janë këtu dhe. Gjithë që s'janë ma, që s'më nuk që ishin të ikur dhe të umbur. Kjo është një lojë furik si dhe mene nga posë. Shit. Ok, dhe të destruin. Ta lejshoj. Për... Dikush. Dalë të shë.
Sper që ta kapim fityrën, tak, edhe bëhen alien pasaj. Një kështë edhe? Hehe, mu si në filme kam po, no. Namor. Matash. Si parat kemi qefte, të shanë edhe. A thash se wap dhe një tjetër. Ma da puk. A dhe në spak. Dalo. Pregatite e një, që këtë ndoshtë amur i majhë. Cepe sa, keq bëjnë dhe kërbëjnë shu si. Ladung spak, qa ishte ladung spak? Ku është? A, këta. A, për këta duhem shembo. Shit. MP, e, ta shimu në përbëm, ajde. MP, futja këtë një. Këshu futja, edhe këshu futja. A mor futja atë gjithë futja. A bëja. Këta dhe nga duhem me ato androidet. Në fakt me këta androidet këtu kotë kotë marja. Hop. Në duke të zemborru më këtu. Ajde, lisho e strajen. Tru jen. Energy. You started the energy. E, paska dhe një këtë që. Se pa. Ka ma, më s'ket ma. E edhe këtu. Kërësa s'duke është një që. O, paska dalë këti. Le, palesa të takojmë të shkështu e lina. Fuck. This is going to be very funny. Mja. Dita është i të rrimë këtu më mi pak. Do i struje edhe, ha. Qa kot... Kotja dilla dhe... Do të bëjnë shë dhe... Funkstelle, Ricardo. Das ist überhaupt nicht gut. Okej, okay, do thot është i balansit dhe në beta kern. Do thot, ku e di unë, do t'yjmë këte, ku ishte një derë mbyllur, ndoshta mos e qela e. Aqe, t'yre ja punëm qepin e ato. I ku e. Dhe në ajtë është. Kështë të një derë dhe, kjo. Come on.
Oh, just a fucking shit, man. Куда же чай? Ешь кто? Ешь кто? Когда хапы даже? Удашка платить, что мне такое? Бьет. И на доли. Nu știu cum e data veci când așa, wow, ne-a văzut. Salam kot. Trendy. It got me. Let's do it faster now. Heads. You're a freak, motherfucker. Okay, freak. Okay, freak. Ah, что? Correct. Тут а диск уже мастер йод. Ai șoat mă mod, n-a la rând. Pa, doli ani deja. Hai să joc tenis la nu, în două ștă nu. Interesant. Asta njërë nuk ja kjerë do këta, për kjerë spektur e kemi. Se dhja mund e bësh sytë cizat alienit. Baja.
Alieni nuk në angri, po në angri. Kjo... Po besa në në është. Kush? Oh my god, këtu as karta nuk dimon, as gjithë. Eci. S'kam neba ta pres. Kuk mut. Eci, kuk gaj beq. Uvë gaj. Ta nëse e shpeqis atë dalje. Isha las del me një. Come on, come on, come on, fast! Whew, për pak zhanë. Lejtë zi shtërëmë së në tërënë kënë, oh fuck. Ok, duhet di shka këtu të bëjmë. Të shi molotovin edhe bëjmë janë edhe. Dhe të marrë në dorë se kur dhe vita që ta, bëm një një save që ndo sa nga kështë aaa shkutum kuna pa gobi pa ndo sa zjarin e pa ok dele mele një me dhe edhe unë e më batën, do futja të gjithë. Të ne e më dhe pakët. S'kam neva më. Me vërde s'kam neva më. A që kam t'jala rëj. Na një që këna që më një, a që fort. Okay. Tës në ndje këti shalë blokë. Unë ndo që edhe këtë kamë apu. Këtu mund dalja? Këtu së ndalë. Se dimë mësë nadalje dhe me vërbire në vërbire. E lishuam dhe shistruen për tana dit. E s'ka gjama, hajtë. Sa e bombe? 29, dhe të ndalen këto. Fajmë dhe shumë, si ishdo e thumbs up. Abonim, logikisht. Shifemi pas pak.